Falënderit kryetar, deputet Kuvend Republikës Kosovës. Natyrisht që edhe në këtë raport, sikur në shumë raportet që na vinë Kuvend për të diskutuar dhe miratuar nga agjensitë e pavarura që i raportojnë drejtpërdrejtë Kuvendit, e kemi një mangësi që po e përcjell vazhdimisht secilin raport, e që po e bën atë që më herët e vlerësova si fshehje të një pjesë të vërtetës, pra një vërtetë gjysmake. Dhe me këto të vërteta gjysmake, vërtetën nuk mund të operojnë, sepse e vërteta gjysmake, pavarësisht saksisë së saj, prapë nuk është e tërë vërteta dhe rrjedhimisht e kemi të vështirë që ta vlerësojmë punën e një agjensioni, duke mos i pasur parasysh të gjitha të çështjet të raportuara në raportet që na vijnë këtu. Puna e AKP-s nuk lidhet vetëm atë që e ka bërë AKP-ja, por edhe atë që të tjerët pretendojnë që e ka bërë keq AKP-ja. Dhe lidhërimisht në raportin e punës për një vit të Agjencisë Kosovare të Privatizimit duhet domosdoshmërisht të figurojnë edhe të gjitha kërkesat ligjore që i bëhen nga ndërmarrët e ndryshme, nga sindikatet e ndryshme, AKP-s për shkeljen e procedurave apo për shkeljet e supozuara të procedurave që i ka bërë AKP-ja gjatë trajtimit, privatizimit, likuidimit të ndonjë ndërmarrje të caktuar. Dhe në këtë raport, sikur edhe në raportet e tjera, asnjëherë nuk kemi pasur një trajtim ose të paktën një listim të rasteve gjyqësore në të cilat AKP-ja është në forme pala e paditur. Veçanërisht këtu po e përmendi një rast që e kemi diskutuar disa herë në Kuvend, pra fabrikën e tubave, ku nuk flitet fare në raport se çfarë do të bëjë AKP-ja me këtë borxh, të cilin e ka vlerësuar si borxh gjykata kushtetuese ndaj punëtorëve të fabrikës së tubave, pastaj nuk kemi asnjë fjalë të vetme për fabrikën amortizatorëve. Ky një proces i kontestuar po ashtu i privatizimit dhe nuk kemi asnjë fjalë të vetme as për shartësimin po ashtu procesi kontestuar i privatizimit për Ballkanin e Suarekës e kështu me radhë. Pra të gjitha këto procese të kontestuara të privatizimit, në të cilat akuzohet AKP-ja, dhe më herët AKM-ja si shkelësja dhe drejtë për drejtë e procedurave dhe rregullave dhe ligjeve, nuk figurojnë fare në raportin e AKP-s. Pra këtu flitet për punën në AKP-ja të cilën ne nuk e njohim, sepse atë që e njohim nuk është ajo që figuron në këtë raport të dorëzuar. Çështja tjetër që duhet të përmendet këtu është, edhe pse përmendet në letrën e njëri prej anëtarëve të bordit, është edhe po flasim për vitin kur AKP-ja e ka humbur kryesuesin e vet. Pra kryesuesin e bordit, i cili është vrarë në vitin 2012, e që zyrtarisht është vlerësuar si vetvrasje, e që është shumë çuditërisht për këtë në raport të vlerësohet vetëm si vdekje tragjike, pra nuk quhet vetvrasje. Dhe pastaj komplikimet edhe vështirësitë që i ka paraqitur ky akt ndaj punës së AKP-s dhe mos kompletimit të bordit. Çështja tjetër që lidhet me vitin për AKP-n, që po vazhdon edhe në momentin kur këta kanë raportuar, edhe në momentin kur ne po flasim, është mos kompletimi i bordit, gjë që ka bërë Agjencinë Kosovare të Privatizimit pak a shumë një agjenci impotente krahasoj detyrave ligjore që i ka. Sepse pa bord, pa kuorum të bordit, pa shumicë të bordit, këta nuk mund të marrin asnjë vendim, dhe rrjedhimisht gjitha ato punë që duhet të kryente AKP-ja kanë mbetur pesull për shkak të këtij mos kompletimit të bordit. Pra herën e parë në vonesën pas vrasjes së Dinë Hasanit dhe pastaj herën e dytë në vonesën e një që po e bëhet qeveria karshi dorëheqjeve që kanë ndodhur në AKP në vitin 2013. Po prej punëve që AKP-ja, si që ka raportuar në raportit që për e diskutojmë, që nuk po mund t'i kryjë për shkak të mungesës së bordit, disa për tyre u përmendën dhe nuk duat i përsëris, është rëndësishme të përmendët një fakt që AKP-ja njëkohësisht njihet si administrator ligjor i kombinatit Trepça, dhe në anën tjetër vetë AKP-ja është e pakompletuar, pra që nuk kupton që nuk mund të marrë dhe disa vendime për Trepçën që do të kishin qenë vendime që do të amundsonin funksionalizimin e kësaj ndërmarrje. Pra në farë mënyre ne me ligjet që i kemi miratuar këtu në Kuvend, të sponsorizuar nga qeveria, e kemi vendosur gigantin më të madh ekonomik edhe më të rëndësishëm ekonomik të Kosovës në administrim të një agjencie e cila jo vetëm që ka qenë agjencia më jo llogaridhënse në Kosovë, prej se ekzistojnë institucionet e Kosovës së pas luftës, por edhe njëkohësisht tash së fundi është bërë edhe një prej institucioneve më jo funksionale të Kosovës. Pra në një farë mënyre, kjo në mënyrë të jo të drejtë për drejtë e ka vendosur Trepçën në një bord, në një agjenci e cila më së paku e ka mundësinë
që ta menaxhoj si duhet. Treqsh në rrjedhëm është të kemi një treqsh e cila prej një giganti ekonomik bosht të zhvillimit ekonomik të një hapsire shumë të madhe sa Kosova, tash është ndruar në një ndërmarje e cila as vetë nuk po mund ta mbaj. Pra në këtë drejtim konsideroj se këtu përgjegjësia është drejt për drejt e qeverisë së Republikës së Kosovës, për shkak se e dim kompetencat që i ka qeveria e Republikës së Kosovës veçanërisht kashi këtij agjensioni. Në raport të agjensisë thuhet që agjensia e ka në monitorim në ndërmarje të cilat janë privatizuar me kushte. Por këto thuhen vetëm në pikat të përgjësuara. Por prave kemi këtë problemin e përgjësimit të një qështje edhe e te kalimit të shpejt të një qështje që la shumë rëndësishme. Sepse kjo është një qështje që po përsëritet vazhdimisht vit pas viti. Pra në raportin e vitit për vitin 2011, nëse lexohet me vëmendje, është që e njëjta gjë thuhet për të njëjtat ndërmarrje, edhe pastaj në vitin 2010 thuhet e njëjta gjë për të njëjtat ndërmarrje. Pra asnjëherë Agjencia Kosovare e Privatizimit nuk po na tregon se çfarë është duke ndërmarrë në këtë rast, edhe çfarë po prodhon kjo mikqyrje që po e bën ajo, por vetëm po na tregon se i ka në mikqyrje. Dhe këto ndërmarrje janë ndërmarrje të cilat janë privatizuar me spin-off special, dhe të cilat në asnjë as për sa afërmi, pra nuk kanë arritur të plotësojnë kushtet e kontratës, e këtu përfshihet edhe Ballkani i Suarekës, punëtorët e cilës janë ngrevë tash dy muaj. Pra është e pamundur që ne ta vlerësojmë punën e AKP-s kashi kësaj që është shumë e rëndësishme, sepse nuk na tregohet se çfarë ka bërë AKP-ja, përveç se pranohet që janë në monitorim. Pastaj këtu përmenden vetëm në ndërmarrje, ndërkohë që nuk tregohet edhe për ndërmarrje tjera të mundshme që do duhet të ishin në monitorim apo për nivelin e plotësimit të kushteve të kontratës nga privatizuesit e ndërmarrjeve tjera me spin-off special. Pra as këtë nuk e kemi si të dhënë nga AKP-ja, gjë që do duhet i dorëzojë këtij kuvendit në mënyrë që kuvendi ta ketë mundësinë pastaj ta vlerësojë edhe punën e AKP-s, por edhe zhvillimet e gjithë mbashme në sektorin e industrisë prodhuese në Kosovë. Pra në farë mënyre, raporti i AKP-s në vend se të ishte raporti punës së AKP-s, këtu është shëndruar në një raport ose i dëshirave të AKP-s, por më shumë i disa sukseseve të vogla të AKP-s për të cilat ata duan që ta informojnë kuvend. Sa i përket raportit financiar, u përmend tu, raporti i auditorit përgjithshëm e kritikon në shumë aspekte performancën financiare të AKP-s. Unë konsideroj që është domosdoshmë dhe shumë mirë që po e diskutojmë raportin e punës së AKP-s së bashku me raportin e audituar të financave të AKP-s, për shkak se këto dy çështje janë shumë të ndërlidhura. Natyrisht, pra puna e AKP-s vrehet edhe në mënyrën se si AKP-ja po i menaxhon fondet e privatizimit të Kosovës edhe vetë buxhetin e vet. Në raport të auditorit thua se shpërndarën 20% të listat punëtorë në disa rase nuk ishte bërë në harmoni me regullat e përcaktuar ligjore, pra këtu ka pasur shkelje të drejt për së drejtje të kryera nga AKP-ja, për cilat ta duhet të përgjigjen gjithsesi, dhe AKP-ja nuk ka arritur të i përmbahet rekomandimeve, shumicës rekomandimeve të zyrës auditorit, që tregon se agjensia nuk ka bërë një adresim të plotë të rekomandimeve, pra një farë mënyrë tregon një lloj mos seriozitet dhe shpërfidhje absolute që kjo agjensi i bën rekomandimeve që dalin nga auditori. Pashtu thuhet në raport që AKP-ja nuk ka mundur të krijojë marrëdhënie të duhura për bashkëpunim me Bankën Qendrore të Kosovës, që e ka një prej detyrave primare si agjensi, meqense lidhen edhe fondet e mirëbesimit me deponimin e tyre në Bankën Qendrore të Kosovës. Për ta përfunduar, lëvizjat vendosje për këto arsye dhe shumë arsye tjera për cilat nuk po ka kohë me publiku këtu, jemi kundër këtij raporti, por arsyeja kryesore pse kundërshtojmë raportin është ajo që e thash fillim, pra që nuk raporti dështon që ta tregoj vërtet punën e AKP-s edhe në çfarë mënyrë AKP-ja i ka plotësuar edhe madje edhe formalisht edhe minimalisht kushtet ligjore që i paraqitën asaj e lërmë që të bëjë diçka më të mirë për vendin dhe ekonominë e vendit. Faleminderit.